Shumë faleminderit që ke gjetë kohë me qenë pjesë e intervistës tonë. E di që ka qenë pak e vështirë për shkak të intensitetit punës që keni, po që duhet patjetër që t'jeni këtu me ne dhe t'i tregojmë publikut tonë shumë sfida që keni përjetuar jo vetëm këtë kohë, po them kështu gjatë gjithë karrierës kur thësh të ndeshim. Faleminderit shumë që jemi mora shpat. Faleminderit edhe juve për festën. Është gratë. Po kemi pak kohës diku nga marsi, nga fillimi i marsit, atë kur nga gjen rastet e para me koronavirus. Mos harroj me përmend që Shqipe Kadriu është infermiere në klinikën infektive të Shkukës, nëse gjithë ato rrëfime ndoshta jo ndoshta po jo është mirë, apo duhet të shpalosim ti tregon publikut ton. Shqipe ka qenë një kohë që ndoshta me mendu që mund të përsëritet, është goja fill, po shpresojmë edhe do Zoti që kurrë asnjëherë në jetë mos na përsëritet më kjo fazë që kemi përjetuar. Edhe po e përjetojmë në fakt ende. Edhe unë lutem Zotit që kjo punë mos përsëritet, po fatkeqësisht ende po vazhdon, çka më bëhet do të më ballafaçu edhe me këtë problem. Duhet edhe me këtë sfit. Po. Shqipe, ke qenë vazhdimisht në e fokusuar në punë që është nga marse. Na tregu pak, ke qenë në klinikë kur është ndodhur rasti i parë me koronavirus, si është përjetuar nga ana juaj, që është jetuar në fakt se ka qenë gjallë një panikë i madh nga ana e të gjithëve jo vetëm shtatë. Unë punoj gati 22 vite aty në klinikë. Sfidat ka qenë ndryshme, ne kemi pas edhe epidemi tjera. Dhe ishte viti 2019, dhe më thonë, dimri ishte shumë i gjatë, sepse kishëm epidemin e gripit zakonshëm dhe gripe tipeve tjera. Dhe nga epidemia, kaluam në pandemi. Unë atë ditë, kur u shfaqë rasti parë, nuk kam qenë klinikë, sepse e kemi dy ditë pauzë. Po, është me rotacione të punës. Dhe normal që nuk ishte ndjenjë mirë, po ne duhet të ballafaqohemi edhe me këtë sfidë. E si ka qenë mobilizimi i stafit, a ka pas edhe panik nga ana thënë kështu e doktorëve të stafit se kemi dikë të lajmëruar me koronavirus në shtatë raste të vetme që i kemi përmes televizionit, kemi para se çonta në Kinë, në Amerikë e gjithandej u përhap. Si kanë qenë reagimet e para në telefonat ose në bisedë me kolegët e tu ose pas dy ditëve kur je rikthyer në punë, a ka pas mobilizim edhe të pjesa e veshjeve, a ka pas kushte në fakt nëse flasim për këtë pjesë? Sa keni pas kushte ju me u pajis me të gjitha? Në panik nuk ka pas sepse na balafaquam shumë. Balafaquam një qdo dit me këto me rrisi të reja se kemi pas edhe gripi dera ka qenë fillim si epidemi po nuk është faq pandemi. Frik nuk ka pas, panik jo. Keni qenë shumë të përgaditur. Jemi përgadit me kushtet tona normal se na qdo kushti i kemë. Po shë disa fotografi. Shqipe, ti komentojmë pak këto fotografi e Elios Regjin që sa më njërë të nga dalshme ti lansoj, për shkak që njëra nga fotografit e cila do të nashfaqet vetëm pas pak është fotografia që ka qarkulluar shumë në rjetët sociale, po e shojmë një pacient ku sigurisht është duke u trajtuar nga koronaviruse. Këto foto mi kam bu kryesisht fëmija pacientëve. Ato me pacientin ishte një zotëni, fatmirësisht mirë, ka të i kalu, djali ti ma ka bu foton, edhe këto ma ka bo një vajza një pacientës, këtë foto dhe ma ka... Një farë krenarie e këni shprej kështë edhe nga... Ne duhet të angrisnim edhe motivin të këtë pacientët, po edhe të këtë vetja, sepse ishte normale dhe ne jemi njerëz dhe pak friksomi dhe na... Të shojmë Miloti, sigurisht do të dërgoj edhe një fotografi tjetër që ka lënë shumë gjurmë edhe është thënë shumë për të, është aja fotografia e cila ku e kemi po edhe infermierën Shqipe Kadriu të ullur në një qoshët koridorit. Pse? Pse ajo fotografi? Qysh është realizua ajo fotografi e dim që ka arë prej lodhjes Shqipe? Ajo ka qenë foto e qastit edhe qast është bret i butës. Po. Ka ndodhë, isha shumë e lodhur, temperaturat shumë të larta, në një moment unë ulla mu fresku, sepse edhe ujit që ma gjujti një kolegen mi trup, mi ato teshat... Ti kërkove uj me të hudhë mbi robe. Ujt ftoft, pa tjetër, se ka qenë temperaturat e larta. Mirë pa e reflektoj edhe ma shumë, sepse atë brenda unë kisha temperaturën, e më shtetë për muri, ma ndihë më ullë pak, me pushu edhe mu fresku, që me vazhdu pas taj punën. Shqipe... Këtë foto unë nuk këm bu publike, ja këm dërgu një mi kutim, edhe aj kërë ka ponë numërin e matë të rasteve, dhe pësri këm thonë mësë me publiku, e ka publiku që me sensibilizu qytetartë, që me pas kujdes për
Me u vitisu në anën tjetër. Shqipe, si është gjendja, si ka qenë në fakt ajo periud kohore? A po dalën me ditët e sotme? A ka rën ndoshta fuqia e virusit? Ka qenë shumë e vështira e faza e fillimit? Shumë është të ndërtojnë që një kronologi të pak të në të tisim në disa momente. Kronologi është shumë interesante e kësaj së një dje. Kur nuk më nëshme thonë që kjo është ose që kjo sashtë. Zdo të papritur më nëshme pas nga kjo së një dje. Është asë kush nuk më nëtë me dhoni me ndim adekuat, adin që kjo, gjithë kanë simptomat ndryshme, se nga bisedoj me pacient, një ata familiarizohë me ta, edhe i pysim si ka ardhë, asë kush nuk din, kanë simptome ndryshme, njëri për tjetëri dalojnë shumë. Organizëm, pasaj me organizëm? Me organizëm, edhe mundet me ndodhë që për mi të me ndonë të patin për mirë, mi po me kalu në një moment jo të kanë shumë. Sot, në qëfar gjendje është infektiva, ka pacient të shumë që janë brenda infektivës? Klinika infektive gjithë të herë është plot, se mas pari klinika infektive të duhet në bushët në pacient. Mirë po, ka faza që unë mi thonë heshtje ose qëtësie. E këto faza ta shë i kemi mësu që kur janë pak disa të zonë 2-3 avë, adin janë pacientat ma letë, ma ndej veç kur po fillon adhe një fazë tjetër ma e fështirë, ma e rëndë. Pak përna friksojmë këto fazat e heshtjes. Do më thonë, fazat e heshtjes janë tri javë. Pas tri javë janë një fazë që rëndohet. Por rëndohet, kështu që kur qësë më nëshme thonë, gjithë qka e pa pritur më nëndohet. Se po reagoni ju, sa jeni, po them kështu kushtimisht bashkuar me pjesën tjetër dhe doktorve, se në këtë rast e kemi Shqipën që është infermjere, infermjer janë të shumët, ata që e kanë një rol kyç ku do në klinikat tona. Po, si kur ne mos kishim qenë bashkun, nuk kishim më ujtë me përbalu. Ne bashkunojmë shumë e zveti, edhe une kur kam nevoj për ndim, ose kolegjet e mija për ndim, sepse kur është një rast shumë i rëndë, ne bashkojmë i kretë për më ndimu ati raste që është ma i rëndë, ose që kimi nevoj më ndimu një një tjetërit, sepse puna jonë është ekipore, me një qëllim, me qëllim me shpëtu pacientin. Tani po e shohim fotografin në pjesën e ekranit e kemi të ekspozuar, po e shohë këtu Shqipën e cilja është ullë në një qoshe, diku në një kënd të klinikës infektive dhe atë në fakt po e bën një pauzë të shkurt, nëse mund them kështë për shkak të lodhjes së tepërt, kujdesit ndaj pacientëve të shumët të prekur nga koronaviruse, që është më e rënda që ajo fotografi përna dëshmon atë shumë duhet në vedisoj gjithë ne që të kemi kujdes edhe jashtë ku jemi përshkak që ka qenë gojë e fështirë në temperaturat shumë pjavata dhe në 33 ose 4 gradë, co ka qenë edhe gjatë verës kam bretru temperaturat këto në vendin tonë, me të qëndru e pajisur me gjitha ato roba. Atë fatë ma ka bu kri infermjerja ime, kolegja ime Linda, kërëm ka po ajo barte barnat, edhe kërëm ka po në balkon, ashtë që po bërë. So, e kemi kërku Shqipën me qenë këtë në studio që me nga të regu edhe vetë kjo, me gojën e vetë, me silë gjitha këto informacione që po nga të regon këtu në studio në tonë. Shqipe, po ndalimi pak tek momentet, ma silë një rëfim, një moment që për ty ka qenë rëfimi më prekës që ke përjetua gjithë këtëre muaj dhe të rëndë për gjithë ne. A janë të shumë ta? Janë shumë ta, po një natë ka qenë shumë e rëndë, të kësha lutë. S'po flasim, sigurisht që nëse veç nuk e ndim vetën që ta komunikosh pa tjetër që s'do ta themi. Shqipe, po këthejemi pak të këpjesa që përveç që jam prekur persona qytetar nga jashtë, se dyqysh na ju kemi pasi si një loj shpëtimit gjithju që jene atë, më trego që jam prekur dhe pjesa stafit, më ndej ka pas rastet dhe me fatalitet, keni humb edhe kolegë në klinikat të ndryshme, kemi pas dhe rastet e fundit doktori një Aze, po ashtë doktori Burim, janë dy rastet që mu po më kujtojnë momentalisht, po janë edhe dhjetra doktor të tjerë që po shpresoj mos ketë me jo vetëm doktor, po asë edhe një njëri tjetër. Unë për shpëzër rastet të ju shprejim shlime të gjithë familjarët, të gjithë atyre që kanë unë familjarët e tyre, këtu duke përfshi dhe atë këmbje në kolegive tanë, është shumë e rëndë,
është shumë e dhimbshme kur e sheh kolegun ton të shëndruar në pacient i cili ka nevojë për frymëmarrje artificiale, është shumë e rëndë. Më tregove pak më herët që edhe pjesa e kolegëve janë prekur në infektiv që e kanë bërë të mandej virusin tek familjarët, nuk kanë mujti me godit virusi vetë ata, mirë po që tek familjarët kanë pësu me fatalitet pastaj. Të kolegët mi, fatkesisht kanë humbur babalartë e vetë, Aida dhe Ilirje. Shqipe, e di që je emocionu shumë, ndoshta adhone pak, po them kështë nga cmu se po bëj pyte shumë më shumë se që duhet. Vetëm kurën e tyre më të me qenë kurën e tyre dhe me përjetu. Këthejemi pak edhe anës pozitive. Jeni një stafi mrekullueshëm, jo vetëm në klinikën infektive, ose dhe në klinikat e tjera të QK-s. Bashkëpunimi me Sivoj ka sjellë një rezultat të tillë, thotë ndoshta jemi vendi që kohëve të fundit jemi më së paku vdekje, kështu që duhet jemi të lumtur dhe për këtë fakt, mirë po që duhet patjetër të kemi shumë kujdes, të kemi kujdesat tona të vjetra, të kemi kujdes për doktorët tanë, cilët janë të mrekullueshëm. E bëj një punë të mrekullueshme, shqipja sot sjellë edhe lot këtu në studio. Unë s'po e vetëm se me bëmë fillu me çaj, çaj edhe me zë këtu. Unë nuk doja po qa me bu këto e në kujtime që jam shumë dhimshme, por kemi edhe qaste të lumtura. Pa tjetër. Kur pacientat shëruan edhe dalin i përqafon, është ndjenja dhe e ndjenja ma e mira. Edhe ato janë momentet ma të këndshme. Ate ndime ne, si kur kemi një farloj letësime, si kur ne na e pët një shtys matë që me vazhdu matej. Kësa e intervjistë që kësa e dëgjova Shqipën se mboni shumë për shtypje, ishte ajë momenti kërë e tha që përveç pjesës rëfyëse që e soli këto për gjitha këto peripetie dhe sfida që po kaluin dhe kanë kaluar, ishte ajo heshtje a tri javëve që mbeti kështu në kokë, po shpresojmë që mos të ketë heshtje të tilë, të ketë një qëtësi edhe në klinika tona dhe në klinike në infektive që është adresa kryesore për gjithë prekurit me koronavirus, të stabilizohet situata, mirë po situata mund të stabilizohet vetëm nëse jemi të bashkuar, jemi të kujdesshëm edhe jemi të vedisuar, të i tregojmë edhe njëri tjetër që asëse të mos vazhdojmë të liruajmë, duhet pa tjetër të kemi kujdes ndaj njëri tjetër, sepse i pamë edhe fotografitë edhe një rëfem shumë emocionus të nga Shqipja që po e falendrojnë nga zemra që ka gjithë ko me ju bashku stafi tonë edhe me sjellë këtë rëfem për publikun tonë të dashër. Një mesazh për fond Shqipe, çka ju kishe thonë të gjithë atyre që na ndjekin në këto momente, një mesazh vedisues për gjithë si duhet në fakt të veprojmë, pse nuk duhet të jemi aq të lirshëm sidomos në këtë kohë, sepse askush nuk e di apo kthehet valja e dytë apo jemi ende në fazën kur shumë të prekur po lajmërohen çdo ditë. Çalu gjithë qytetarët, kanë kujdes për shëndetin e vet. Kur unë po punoj në klinikën infektive, edhe është vendi që shumë ki mundësit dhe të fesh ndoshta ma shumë mundësi me marë virusin, nuk e ku marë rende, edhe ju mundë një mja dalë, veç me pak kujtes. Gjdo gjënë jetë mund është me kompenzu, gjdo gjënë materiale, por jetën e të familjarit tonë, ta fërmi tonë, kur së mund është me këthi. Ju lutem, kujtesoni për jetën, për shëndetin tuaj, edhe ne takimi ma letë, edhe ne takojme me familjarët tonë, ta jetojmë edhe na jetën tonë, si kur jo. Të kemi pak durim, edhe jo edhe ne, edhe do shta kamit shumë ku e shkur, do shta shumë shpejt do ta i kalojmë edhe kitë svit. Bashkë do t'ja dalim. Bashkë, sigurisht që do t'ja dalim, me u mobilizu të gjithë së bashku, nuk do t'kemi dhe rastet të tjera cilat po shfaqen dita ditës, kështu që Shqipe ishte një deklarat shumë e fort, në fakt një zë shumë i fuqishëm nga klinika infektive, që po besoj ka hynë në veshën e gjithë atyre që po na ndëgjojnë dhe po na shohin këtë mëngjes. Unë po t'falenderoj shumë, ishte knaci shumë me madhe që t'po ata këtu, po shpresoj që një dit do t'a kem mundësin dhe knacin më t'madhe t'botës dvije dhe nga afer aty t'ju vizitoj, t'a realizojmë dhe një kronik pëse jo. Falemderit për ftesën. Se pak jënë këto minutat këto, se smëjtëm mazgjë, thuaj se përkufizum paka shumë, me solëm një rëfim, mirë po janë shumë të ato sfida që duhet me i sjellë të publikon. Ato duhet shumë ku me i tregu, me i rëfy, qaste tona, momente tona, është të pa mundër, mirë po si përfaqësisht, diçka mundë me i tregu. Të zotit jemi shëndosh gjithë, falemderit shumë knaci. Falemderit edhe për juve. Është koha që një të në takimi në pjesën tjetër studios, në njofton për motin, kur flasim për motin, është gogja aftof, kështu që vishu një trashtë, mund të ftofin e pasaj të të mendojmë që kemi koronavirusi, kështu që pa tjetër duhet kemi kujdes për vete.